Kërcimi që më pëlqente më shumë ishte Diva. Edhe një gjë që s'më pëlqeu ishte një lloj si Luna, që kur shikoja lart dritat më zhoronin sytë, nuk shikoja dot. Nuk është si e kishin fajin dritat, po se kjo ishte hera e parë edhe nuk isha mësuar. Mua në shfaqje më pëlqeu kur kërceva kërcimet në skenë dhe kërcimi im preferuar ishte Miau dhe në fillim të gjitha kërcimet kisha pak turp edhe po pastaj kur u mësova u ndjeva pak më mirë edhe u ndjeva më lirë. Kërcimi im i preferuar është Miau. Kur filloi shfaqja, kisha pak frikë se mendoja se do të bëja ndonjë gabim në kërcim, po pastaj kur u mësova me kërcimet, thash që e kam mësuar edhe në balet dhe u ndjeva më mirë.